Sali Berisha feston ditelindjen e tij. Stresi fan si ti moj flakt I bën dhuratën me dedikimin special. Politikani I njohur shqiptar Sali Berisha feston sot ditelindjen e tij të 77. Nga mbështetësit e tij të shumtë padyshim dallohet një nga më të flaktit dhe ai është Stresi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Reperi I njohur I cili sapo është kthyer në Shqipëri nga Aratia ku qëndroi për 9 muaj në Londër, nuk e harroi Berishën në këtë ditë speciale. Përmes një video në rrjetet sociale ai ka zbuluar se I ka bler një dhuratë liderit historik të Partisë Demokratike. Në duar mba një buqet me lule të kaltra dhe të bardha dhe natyrisht nuk mungon një dedikim me fjalë të mëdha. Statistikat tregojnë që në muajin tetor kanë lindur liderët më të mëdhenj të botës. Gëzuar ditëlindjen, doktor profesor Sali Berisha, shkruan Stresi. Thank you.